Ditëve të fundit është vërejtur një rritje theksuar e çmimeve për produktet bazë të konsumit. Rritja çmimeve të shportës rëndojnë më së shumti kategorinë e qytetarve që i mbështesin të ardhurat e tyre në një rrogë minimale dhe të moshuarve që vetëm përmes pensionit sigurojnë jetesën. Të pyetur për kamerën e televizionit ton, qytetarët Dursak thanë se nuk janë të përballueshme çmimet, si dhe gjendje në vështirësi për shkak të valës së rritjeve të çmimeve. Janë të përballueshme për ju? Nuk janë të përballueshme. Ja, janë fare të përballueshme. Njën e dobë shumë me çmime, me punë s'ka fare. Në ato lejke marë jenë me zi kaloj mujnë. E kaloj me se kaloj. Sa duash? Njën e shpejnë tua sa? Që dhe ja, 4 kilo qumë, 2.000, 3.000 lek qumësh. Një ditë, po një ditë jo. Po hajtë me qumë që jeshtë i përdi në nga, po e tjiret. Domate, spejca, gjitha mo, jam bërë këshu, nuk lijet. Del me 10.000 lek, merë 2 gjerë në shpi edhe asë gjithë tjetër. Ne... Ndjemi një qikë vështirë. Ashtu me vështirësi, me zartë. Po marë 300.000 lek ilaqe e gjëna këtu, me zartë shuni nga Italia, po na i vijeses. Me 200.000 lek pension nuk dalim vetë për ilaqe. Me që shukoj unë, ka erdo një ngritje e madhe stratosferë, nuk e dhjetë se si do t'i vejë kësaj pune. Të shukojmë dhe që poshë. Qeveria duhet marrë masat për ngritjen e këtyre çmimeve. Duhet me pas se s'bën, se ka shumë shtresa janë me nevojë. Rritja me shpejtësi e çmimeve në një spektër të gjerë artikush, sidomos tek produktet dietike siç janë buka dhe ushqimet, i ka gjetur të papërgatitur qytetarët Dursak.